vjojmë intervistën tjetër me zotin Koles Ndoja, që është kryetari I Vatrës në Florida. Në çfarë qyteti? Which city are you guys located? Fort Lauderdale. So what is the community out there? Is it well connected with each other, the Albanian community? We're more spread. You have more community here in Michigan, just like in probably it's a lot more people, in Jacksonville and Tampa, where there is much bigger area. We have about, if we count, is about 7 million people. So it's a lot of Albanians. We expect to be much more, but we're getting there. Do they watch Albanian TV of USA, the one that we are celebrating tonight? Well, they should. Okay. They should. I'm sure that a lot of people, basically of age, they may, for sure. But I'm sure that it's a good thing that also this TV of all ages. I applaud so much the Mr. Villa for this, for his dedication. This is a very hard business. I'm a businessman, and it's so hard to keep a business together. And to keep for this, it takes a lot of passion, a lot of love and care. And that is basically, and only when you have a family behind you. And it appears that he excelled on that. It's a great gift to not only to his family, but also to the community. And I truly admire his work. And I think it's a good example. You should take it to the next level. Preserve our language, our culture, family culture, everything that is in our DNA, that this country is striving so hard for it. We have it naturally in our genes, inherit from our families. And Mr. Villa and Albanian TV does just that by preserving that spirit, that, our traditions and our God's given language, the Albanian language. So God bless them. We have to keep it alive because we are so far away. Yeah. Do you have a wish tonight for these 25 years of the anniversary that we're celebrating? Well, in a way, I just said my wish. It came naturally. The wish is basically that this goes, takes not over America, but in any place. It's a great example. Also with the technology and with the age and AI that we're living in, we should be very proud of. There is no better tool than media to present this, this gift that we have, our language, our culture, and also our being together as a nation, even away from our homeland. So I wish Albanian TV another 100 years as a tradition, to say, if not more. You started in English, and I continued in English by speaking in English for the Albanian language. I wish we started in Albanian. Oh, so we could end it in Albanian. I thought it was easier for you. No. Many times I tease my friends and I'm saying they are all these, what we speak are Neo-Latin languages, and all have borrowed from our Albanian language. And so God enlightens our ancestors to speak Albanian, and we should proudly preserve that. Now you can go in. Zoti e bekov Shqipërinë dhe shqiptarët kudo që ndodhen. Faleminderit për kohën, faleminderit që keni ardhur edhe ja kalofshi bukur këtë mbrëmje. Mirë, miq të mi, jemi këtu me avokatin Renis Nushaj, I cili na nderoj me pjesëmarrjen e tij sigurisht, por që ne sigurisht do ta marrim edhe një mendim tin për mbi 25 vjetorin e Alb TV-s. Faleminderit shumë, është e kënaqësi që jam këtu sot. Nuk ka kompliment më të mirë për komunitetin shqiptar që të kemi një televizion mbas 25 vjetësh, kemi akoma një televizion që vazhdon dhe mbetet I suksesshëm. Dhe unë uroj që 25 vjet prej sot takojmë prapë këtu dhe të bëjmë 50 vjetorin. Nuk do kishte kompliment më të madh se ai. Asnjë kompliment më mirë se ky. Por çka mendon për televizionin përgjithësi, e dim që televizioni është një dritare, sidomos në mërgem, për gjithë sigurisht, për ne këtu që jetojmë, punojmë, por edhe për fëmijët tanë, për brezat e ri. Absolutisht. Kjo është komuniteti jonë, është komunitet aq sa është I ri, aq që është I hershëm. Detyrimisht
nevoja tona janë shumë llojshme. Nuk ka nevoja që nuk i përmbush dot ky televizion, sepse ashtu sikurse është kompliment për ne që jemi sot këtu dhe që jemi të mërgim, ashtu do jetë kompliment për fëmijët tanë, për të ardhmen, që do jenë lindur këtu, por prapë do kenë nevojë që të kenë një lidhje me vendlindjen e tyre, ashtu sikundër çdo komunitet tjetër ka. Kjo është edhe mbase dëshira jonë, kjo është edhe arsye pse është i kënaqësi që jemi këtu sot që të gjithë. Vjen mirë. Atëherë s'po të marrim shumë kohë, vetëm një urim për televizionin tonë. Faleminderit. Dhe thash, urim më të mirë sa ai nuk do bëja dot. Për 25 vjet shpresoj të takojmë të dy bashkë këtu dhe të flasim prapë për televizionin tonë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Merci. Vijojmë me intervistën, jemi me zotin Pashko Cana, që është sekretar i Federatës Vatra, me kontributin e tij të shpeshtë dhe prezencën e tij në këtë federatë, e se kemi dhe sot deri ta kemi të pranishëm në këtë 25 vjetor. Çfarë mund na thoni në këto 25 vite për televizionin? Çfarë urimi do të kishim? Unë sot e një vetë si një dasëm familjare, por dasëm e gjithë shqiptare, sepse televizori shqiptar, ATV-sa ka qenë një qendër, një shkëlqim, një dritare për gjithë shqiptarët, jo vetëm këtu në Michigan, por për gjithë shqiptarët në Amerikë, dhe si e tillë ka qenë ndërgjegjshme, me ndërgjegjshmëri, me punë të përkushtuar, me vullnet dhe mbi gjitha me dashuri. Unë e një vetin shumë mirë për kontributin që ka lënë Vatra ndaj programeve tuaja të shumta, njëkohësisht edhe unë me modestin time të mbani kontribut duke dhënë intervista të shumta në televizionin tuaj, dash një fest për gjithë ne dhe uroj që 25 vjetorit të kalojnë në 50-100 vjetorit të matutje, edhe gëzuar dhe urime të gjitha. Faleminderit, e ju lum goja. Do të kishit një sugjerim në emisionet që do duhej më shumë të vijojë në të ardhmen? Çfarë tematikash mendojnë që duhet të fokusohet më shumë televizion? Televizori ka ndjekur disa tematika, unë për veten kam pas fat që të jam pjesë e një tematike të jashtëzakonshme gjatë pandemisë. E ndjeja vetin se me një zaj pashë edhe televizorit intereson që të jenë të japin një lajm me kohë, por të kenë lajmi që je pak shpresë. Në një kohë kur ishte pak shqetësuese për shumë shikuesit për televizorin tuaj, dhe për këtë unë mendoj që televizori ju e ka një platformë të rëndësishme dhe veçantë, jo të merremi gjithmonë me një platformë, me një tempo të ndryshojnë tema, sepse në një shoqëri siç është kjo, kemi nevojë për tema të ndryshme, tema në shëndet, në shoqëri, në politikë, në biznes, në ekonomi, në gjitha këto. Dhe shëqyrë Zotit, në komunitetin tonë, kemi profile njerëz të profiluar në gjitha këto, ashtu që është mirë të afrojmë, që zërët të afrojmë një mundësi që të ndëgjohet, që të komunikojmë, sepse kjo është një detyrë ose një pasion, një mision i këtij televizori, që të jetë platformë ku shqiptarët të bashkohen, të flasin, të shkëmbejnë mendimet tona, idetë tona dhe vizionin për vlerat tona të përbashkëta. Jemi me zonjën Luljeta, por rastësia është shumë e mirë sepse edhe zonja Luljeta ka qenë pjesë e televizionit më parë, por më shumë unë do zbuloj vetë zonja. Mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta, është një mbrëmje madhështore, jubilare. Këtu celebrohet 25 vjetori, kremtojnë 25 vjetorin me krijimit televizionit shqiptar. E mbaj mend para 25 vjetësh kur është krijuar, sepse edhe kushëriri im Besnik Kaltanji ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm, ka ardhur nga televizioni shqiptar në Shqipëri dhe është krijuar ky televizion për të ndihmë të komunitetit shqiptar këtu. Dhe unë ndihem shumë krenare që pak kam dhënë sadopak kontribut në këtë, sepse kam punuar në televizionet e tjera. Dhe ju uroj suksese dhe kjo natë sotme është shumë e këndshme. Të gjithë njerëzit janë të gëzuar, të qeshur, të lumtur, që të celebrojnë 25 vjetor të kësaj feste. Dhe juve ju uroj suksese. Faleminderit shumë. Po, bëm përshtypje, si kujtoni ose si mundeni mi krahasu vitet e mëhershme të bëri televizion me tashi, me këtë teknologjinë që e kemi tani? Jemi sinqert, nuk kam shumë kohë që të shikoj televizor, sepse tash i kam një mes të vogël dhe një tjetër. Por mendoj se gjithçka është më mirë akoma, sepse në atë fillim nuk kanë pasur eksperiencë, ka qenë shumë e vështirë por Gani Vila ka një merit të jashtëzakonshme. Ai është miku im I vjetër dhe I familjes time gjithashtu. Për krijimin e këtij televizioni dhe për mbarvajtjen e këtij televizioni, sepse çdo ditë më mirë po duket. Kjo ka rëndësi, kjo na lumturon neve shumë. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi. Dhe stafi që ka zgjedhur që ka mrekullueshëm. Faleminderit shumë, kënaqësi. Faleminderit.
Jemi këtu me zotin Sokoj Baja, editorin e gazetës Diellin. Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur. Faleminderit për prezencën. Kënaqësi, ju uroj gëzuar televizionit. Ky televizion ka shënuar një sukses të jashtëzakonshëm për komunitetin shqiptar, por dhe për median shqiptaro-amerikane në peizazhin mediatik amerikan, për gëzimin e stafit. Në mënyrë të veçantë e falenderoj për këtë platformë patriotike, edukative, mediatike Ganivillën për administrimin e shkëlqyer, profesionalizmin e lartë dhe përgatitjen e rafinuar dhe kronikat e shkëlqyera të Rafael Floqit, por mbi gjitha jam mirënjohës energjisë së stafit i cili ka krijuar këtë platformë, e cila përveç se është e besueshme, shumë e dashur dhe përfaqësuese për gjithë shqiptarët e Amerikës. Keni krijuar një markë gjithëpërfshirëse, gjithëpërfaqësuese, ju përgëzoj për frymën adhetare, por mbi gjitha për nivelin e ngërritje dhe nivelin jashtëzakonisht cilësor të programeve mediatike, me qindra kronika, intervista, portrete, profile, dokumentar, apo dhe lidhje direkte, apo dhe transmetime të kushtuara komunitetit shqiptar për bëjë një vlerë të jashtëzakonshme për ne si komunitet, por dhe për median. Keni përgëzimet dhe vlerësimet e mia më të larta. Gëzuar nga zemra. Faleminderit shumë, faleminderit për kohën edhe kalofshi një mbrëmje të shkëlqyer. Faleminderit.